Vllaznia kampione si ekip me kategorinë e moshës U17, Antonino Mullisi, Ensar Proni, Samuel Kola janë kampion kombëtar individual. Rajon Prona vendi i dytë në moshën vetëm 9 vjeçare. Ky është bilanci i ekipit të vllaznisë në kampionatin kombëtar të moshave të zhvilluar në qytetin e Laçit, ku duke i shtuar edhe trofeun e përshëngritësit më të mirë të aktivitetit të fituar nga Mullisi, i cili përmirësoi 4 rekorde të reja kombëtare, e bën vllazninë e drejtuar nga trajneri Artur Laxha ekipin më të mirë të kampionatit. Ekipi doli kampion i Shqipërisë me 4 kampiona, ku vlen të theksohet Antonino Mullisi, cili doli edhe sportisti më i mirë e aktivitetit, duke thyer edhe 4 rekorde, 135 shkputje dhe 160 shtytje. Tashti po konsolidohet dhe si një sportist i padiskutueshëm, ku ne shpresojmë që edhe me Antonino të shpasi kemi shumë shpejt kampionatin botëror të kthejna me medalje. Atëherë, për sa i përket aktivitetit kombëtar, u shpallën kampiona të Shqipërisë, Antonino Mullisi, ishte një djalë fantastik si gjithmonë, Ensar Proni, Samuel Kola dhe Rajon Perone, i cili ishte më i vogli i aktivitetit, ku ishte një kënaqësi cili e shfaqi edhe në aktivitet me rezultatet e tija të papamën 9 vjeçar, që 35 shkputje dhe 45 shtytje. Suksesi me grup moshat U15, U17 dhe U20 e bën optimist trajnerin Laxha, që shumë shpejt vllaznia të jetë kampione edhe me kategorinë të rriturve. Shumë shpejt do zhvillohet në kampionati evropian në Kosovë, ku në këtë kombëtare marrin pjesë 3 shkodran. Pra, është Antoninoja, është Ensari, është edhe Samueli. Këto sportistat janë dhe perspektivë, që janë sportistat një rrugë të marrë, ku duhet të vazhdojmë punën dhe të ecim përpara. Në mbyllje, trajneri bën të ditur se muajin e ardhshëm ai do të shoqërojë përshëngritësin e tij Antonino Mullisi në kampionatin botëror që do zhvillohet në Kolumbi, duke qenë i vetmi përfaqësues nga Shqipëria. I vetmi që përfaqëson Shqipërinë është Antonino Mullisi, ku aktualisht jena në treshen e botës dhe shpresojmë që të kthejna me medalje në botë. Antoninoja, gjithashtu dhe sa i mirë si kampion Shqipërijet, pretendojmë që shumë shpejt do zhvillohet dhe kampionati U20 në Shqipëri, ku do t'jetë përfaqësues si sa i mirë edhe Antonino, që shpresojmë të marrim medalje dhe t'jena në sportistat elitar të Shqipërisë.